Me rastin e 140 vjetore të lidhës shqiptare të Prizrenit, Fakulteti Shkencave Politike Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, në bashkëpunim me Universitetin Nukshin Hodhi të Prizrenit, Institutin e Studimeve Evropian dhe Institutin e Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve në Shkup, kanë organizuar konferencën shkencore Lidhje Shqiptare Prizrenit dhe Çështje Shqiptare në arenën diplomatike. Në konferencë kanë marrë pjesë studiuës nga të gjitha treva shqiptarë, të cilët theksuan rëndësinë e jashtëzakonshme që mbart lidhje si e para organizatë televizisë sonë kombëtare me karakter mbarë shqiptar dhe ndikimi i saj në udhëçelin e pavarësisë së vendit, por dhe në periudhat e mëvonshme të zhvillimit të shtetit shqiptar. Gjatë kumtesave doli në pa fakti që Lidhja Shqiptare e Prizrenit ishte para organizatë që gërshetoi lëvizjen e armatosur me aksionin diplomatik dhe me veprimtaritë të tjera politiko-kulturore. Në sajet e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, çështja shqiptare zu vend në arenën diplomatike ndërkombëtare si një nga situatat ballkanike që kërkonte zgjidhje. Për këtë arsye Lidhja ushtroi një ndikim të thellë në lëvizjen kombëtare shqiptare deri në ditët tona. Referuesit u ndan me dëshirën e mirë për të vijuar traditën e konferencës vitin e ardhshëm në një tjetër qytet shqiptar.